Dëshmia e një prej personave të plagosur në masakrën e Velipojës shuan çdo dyshim. Katër jetë u humbën vetëm për disa shezlong më shumë në plazh. Ndarja e plazheve sjell konflikte edhe në Dhërmi. 60 shezlong digjen për shkak të konkurrencës, ndërsa një i dehur qëllon kamarierin brenda në lokal. Ministri i Brendshëm Çuçi deklaron se policia nuk mund të parandalojë çdo krim që ndodh në vend. Tragon opozita, ndërkohë rendi në Shqipëri ka kapituluar. Dhoma amerikane tregtis i dërgon parlamentit 40 propozime për përmirësimin e klimës së biznesit. Qeveria duhet të luftojë më aq për korrupsionin. Përshëndetje të gjithëve, do jemi me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus, shohim zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente. Dëshmia e dhënë nga 54 vjeçari Hasan Verracaku bindi plotësisht policinë se masakra e Velipojës kishte motiv të vetëm konfliktin për shezlongët. I plagosuri tashmë i arrestuar tregoi se tentuan të sqaroheshin për hapësirën e plazhit, por u qelluan me armë nga fqinjet e tyre. Shkuan për të sqaruar dhe për të gjetur një zgjidhje për vendosjen e shezlongëve. Kështu deklaroi para hetuesve 54 vjeçari Hasan Verracaku, i cili mbeti plagosur gjatë përplasjes me armë zjarre në Velipoj, ku humbën jetën 4 persona. Sipas pretendimeve të 54 vjeçarit, ishin vlerëzi Jovan Gocaj dhe Edmond Gocaj, ata që qelluan të parët me armë. Ne kemi shkuar për të folur dhe për të gjetur një zgjidhje për shezlongët, por situata u acarua dhe pas krismave të armëve, nuk e di çfarë ka ndodhur më. Di që ata kanë qelluar ndaj vllajt dhe ne të tjerëve dhe në atë moment vllai është vetëm mbrojtur. Unë nuk kam qelluar dhe kemi shkuar vetëm për të bizetuar, sepse janë njerëz që ne i kemi njohur dhe kemi pasur marrëdhënie të mira, por situata doli nga kontrolli. Ai tregon se konflikti me familjen Gocaj nisi gjatë paradites pasi u kërkuan atyre që të lironin hapësirën e vijës bregdetare. Fillimisht kemi pasur një debat tek shezlongët në plazh, sepse ata i kanë vendosur në vendin ku këtë vit e kemi pasur të drejtën ne, pas aplikimit që kemi bërë. Pas atij debati kemi shkuar në darkë tek hoteli Gocaj për të sqaruar me familjen Gocaj. Jemi ulur në tavolinë për të biseduar. Ne kemi thënë që të gjejmë një marrëveshje, pasi ata i kishin vendosur më përpara shezlongët, në një kohë që këtë vit kjo e drejtë ishte e jona në bazë të aplikimeve. Ata nuk kanë pranuar, duke thënë se duhet të presin derisa të përcaktohet edhe vendi i tyre. Gjatë bisedës ka nisur debati dhe gjërat janë acaruar, duke bërë që të përdoren edhe armët. Ndërkohë burime pranë grupit hetimor thanë për Vision Plus se Edmond Gocaj dhe vllai i tij Jovan Gocaj u konfliktuan fillimisht me Hasan Verracakun pasi ishte ky i fundit që u kërkoi që të hiqin shezlongët. Kjo me argumentin se donte të vendoset të tjet. Kërkesë kjo që u refuzua nga dy vlerëzit Gocaj. Për të shmangur debatet në bregdet dhe për të mos trembur pushuesit, pronarët e dy bizneseve janë dakord që ta zgjidhin çështjen në darkë. Por në momentin që vëllezërit Gocaj nuk u paraqitën që të flisin me anëtarët e familjes Verracaku, këta të fundit u shkuan në hotel, ku dhe më pas u përplasën me armë zjarri. Krimi i rënë ndodhi të dielën në zonën e njohur Pula i Plazh. Nga të shtonat humbën jetën Kutin Verracaku, 59 vjeç, Jovan Gocaj 25 vjeç, vllai i tij Edmond Gocaj 38 vjeç dhe Musaen Zeneli 20 vjeç. Ky i fundit kishte ditën e parë të punës si kamarier në biznesin e familjes Gocaj dhe nuk kishte asnjë lidhje me ngjarjen. Deri më tani janë arrestuar nga policia dy të plagosurit, Elmini Dyli dhe Hasan Verracaku, ndërsa u shpallën në kërkim tre djemtë e këtij të fundit, Abedin Verracaku, Shoqëri Verracaku dhe Besar Verracaku, të cilët po ashtu u përfshin në përplasjen me armë zjarri. 60 shezlong janë shkrumbuar nga zjarri i qëllimshëm këtë radhë në Dhërmi, shkak është bërë konkurenca, pasi pronari i biznesit kishte vetëm pak orë që kishte marrë leje për shfrytëzimin e hapësirës së plazhit. Ndërkohë një tjetër ngjarje është regjistruar po në Dhërmi, ku një i dehur ka qelluar me pistolet me fishek manovër kamarierin e lokalit duke i shkaktuar plag. Pas ngjarjes tragjike në Velipoj, ku 4 persona u vranë dhe 2 të tjerë u plagosën për hapësirat e shezlongëve, një tjetër konflikt i ngjashëm është regjistruar edhe në jug të vendit. 60 shezlong në pronësitë e një biznesi të vogël në plazhin e Drimadhës në Dhërmi u dogjën gjatë natës. Zjarvonia ishte e qëllimshme pasi shezlongët ishin larg nga njëri tjetri. Shkak për ngjarjen dyshohet të jetë bërë konkurenca mes bizneseve sa i takon shfrytëzimit të vijës bregdetare. Kjo pasi pronari i shezlongëve 55 vjeçari Bilbil Domi kishte vetëm 24 orë që ishte pajisur me lejen për shfrytëzimin e plazhit.
Në dëshminë e dhënë në polici, ai tha se ka patur pakënaqësi nga pronarët e bizneseve rreth zonës pas marrjes së lejes. Ne jemi pajisur me stacionet e plazhit në Drimadhes pas aplikimit në portalin I Albania, pranë Ministrisë së Turizmit. Mbrëmjen e djeshme, neve në shumicën e kohës ndodhemi në zonë duke ndjekur aktivitetet tona. Ne kemi marrë telefonat nga banor të cilët kanë zjarr dhe tym pranë shezlonave dhe çadrave tona. Pa ditur se çfarë po ndodh, u nisëm direkt në vendngjarje, në të njëjtën kohë mbriti dhe policia. Dhe shohim që të gjithë shezlona dhe çadrat tona ishin përpirë nga flakët. Ndërkohë, një tjetër konflikt, I cili fatmirësisht përfundoi pa viktima, u regjistrua po në Drimadhës. Një 28 vjeçar I dehur hyri në një lokal të zonës dhe u konfliktua fizikisht me kamarierët. Pas përplasjes, I riu u largua drejt makinës së tij ku mori një pistolet me plumba manover dhe qelloi në drejtim të kamarierit disa herë duke I shkaktuar atij plak të ndryshme në trup. Më tej 28 vjeçari u largua me shpejtësi ndërsa u shpall në kërkim nga policia. Ministri I Brendshëm reagoi për herë të parë për masakrën e ndodhur në Velipoj ku shënuan 4 viktima pas konfliktit për shezlongët. Bledi Çuçi shmangu përjetësinë nga policia duke thënë se uniformat blu nuk mund të zgjidhin çdo konflikt, por ministri I Brendshëm paralajmëroi ndryshime të thella në strukturën drejtuese të policisë së shtetit. Për policinë e shtetit është e pamundur që të ndodhet në çdo makinë që tejkalon shpejtësinë dhe shkakton aksident, apo në një sherr mes dy fshinjeve që merr përmasa të një masakre. Kështu I komentoi ngjarjet e fundit tragjike në vend ministri I Brendshëm Bledi Çuçi. Sipas tij, duke parë situatën problematike, pritet që së shpejti të vendosin në punë pajisje inteligjente që mund të parandalojnë krimet apo aksidentet. Policia e shtetit për 8 metave apo dobësive të saj, as nuk ndjek çdo makinë që lëviz në rrugët e vendit e as nuk mund të parandalojë një sherr në orën 1 të natës midis dy fshinjve. Gjatë mandatit tonë të tretë qeverisës do të vijë në dispozicion edhe dron super inteligjent si dhe një sistem modern monitorimi I rrugëve që gjeneron në kohë reale gjoba për shkelësit e kufive të shpejtësisë. Por ministri Çuçi ngriti akuzat e forta ndaj prokurorëve dhe gjyqtarëve që lirojnë nga burgu kriminalët. Ai përmendi emrat konkrete personave që kanë liruar nga hekurat, personat e kapur me armë në duar. Janë ndaluar në flagrancë nga strukturat e policisë shtetit për mbajtje pa leje 3 shtetas, por fatkesisht prokurorët dhe gjyqtarët si rasti I prokurores Edlira Cufi në Shkodër, apo dyshja e prokuror gjykatës të Elona Alvora dhe Albert Spiro në Vlorë, si dhe prokurorit Erindra Ovica e gjyqtarit Piro Sota në Fier, kanë dhënë masa lehtësuese duke I çuar në shtëpi të pandehurit, megjithse minimumi I dënimit për këto vepra penale është 3 vjet heqje lirie. Por pavarësisht situatës, policia nuk mund të ngelet pa përgjegjësi. Ndaj brenda kësaj jave, Çuçi paralajmëroi largime mes drejtoreve të policisë. Brenda kësaj jave, do të nisë një ndryshim I thellë me titullarët e strukturave të policisë shtetit në nivel qarku, që do të shtrihet hap pas hapi në nivel kapilar në çdo komisariat të territorit të Republikës të Shqipërisë. Duke mos I lënë jashtë vëmendjes aksidentet rrugore, Çuçi tha se do të ketë një hetim pasuror për të gjithë ata që janë përsëritës në shkelje dhe qarkullojnë me makina luksoze. Po ashtu, do të krijojmë një kuadër rregullator të ri për të futur praktikat të hetimit të të ardhurave, edhe të drejtuesve të makinave të shtrenjta që kapen në mënyrë të përsëritur në kundravajtje ligjore në qarkullim. Sa I takon armbajtjeve pa leje, ministri shtoi se do të ketë diskutime që të krijohet një strategji e re në mënyrë që të ketë sa më pak armë në duart e qytetarëve. Por për Partinë Demokratike, opozitën, shteti ka kapituluar plotësisht përballë krimit, duke u referuar në ngjarjes së rëndë në Velipoj. Antari I kryesisë Enkelit Ali Beaj tha se strategjia hëngshin kokat e njëri tjetrit, po kushton jetë të pafajshme. E dëgjuam pak më parë zëdhënësin e regjimit Ramadoshi teksa lante duart me kapitullimin e rendit dhe të sigurisë në vend. Fjalë dhe vetëm fjalë nga ata të cilët kanë rrëmbyer të gjitha pushtetet dhe nuk mbajnë përgjegjësi për asgjë. Për zëdhënësin e regjimit të Ministrinë e Brendshme, fajin e kanë shqiptarët. Fajin e kanë viktimat. Fajin e kanë familjet shqiptare që jetojnë në ankthin e breshërisë së radhës apo përgjakjes së radhës. Po kurse si,
ata të cilët të vetmen strategji kanë hëngshin kokat e njëri tjetrit. Fatkesisht, përveç gjyqëzimit para krimit, ata nuk kanë çfarë t'i ofrojnë shqiptarëve. E kjo, sepse modeli që kanë ndërtuar ndër vite është ai i kriminalizimit të institucioneve dhe të politikës për të marrë dhe për të mbajtur pushtetin me çdo çmim, me krimin dhe për krimin. Shoqata e bashkive kundërshton ligjin për menaxhimin e plazheve duke e konsideruar centralizim të tepruar. Sipas Agron Haximalit, qeveria nuk duhet të merret me punët që në fakt i takojnë pushtetit vendor. Shoqata e bashkive apelon se ligji që jep të drejtë ministrisë të miratoj stacionet e plazheve konsiderohet një centralizim i tepruar. Sipas Agron Haximalit, ky është viti i dytë që këtë kompetencë që dikur e kanë patur njësitë vendore, tashmë e bën qeverisja qendrore. Është viti i dytë që po zbatohet kjo praktikë. Vitet tjera më përpara ka qenë kompetencë e pushtetit të vendor. Çfarë kemi sot në këtë situatë që ne po shikojmë, edhe rasti i Velipojës, edhe rastet në Drimadhe, por edhe rastet të tjera, na tregojnë që kjo ndërhyrje, kjo marrje e kompetencave të qeverisë qendrore tek pushteti vendor nuk është një zgjidhje e drejtë. Është një centralizim i tepruar. Mbi të gjitha, fati për të miratuar stacionet e plazheve ishte 15 maj, ndaj mos miratimi në kohë i tyre, lë vend për një situatë kaotike në teren, duke përqendruar procedurat nga Vilipoja në Kolnispol në një zyrë të vetme. Rregulli është i tillë që këto stacione duhet kishin përfunduar spaku brenda datës 15 maj. Këto burokracitë e tilla, këto vonesat e tilla ka qenë shkaku i kësaj situate. Mendoj që gjithë ky sistem akoma ka nevojë të riorganizohet. Unë besoj te ideja që është më mirë t'ju alem kompetencë të 11 bashkive që kanë vi bregdetare sesa t'ju alem një agjencie qendrore dhe të gjithë operatorët nga Ksamili në Velipoj të përqendrohen tek një zyrë vetëm. Gjarja tragjike e Vilipojës pati si piknisje pikërisht ndarjen e stacioneve të plazhit, ku të dy palët kishin aplikuar në portalin i Albania për të marrë lejen, por ajo ende nuk ishte miratuar, çka solli që situata të precipitonte me gjuhën e forcës. Dhoma amerikane e tregtisë i kërkon qeverisë që tash përsoj luftën kundër korrupsionit. Për këtë qëllim, ajo i ka paraqitur parlamentit një platformë me 40 propozime konkrete që kanë si qëllim përmirësimin e klimës së biznesit. Si kundër kishte paralajmëruar, dhoma amerikane e tregtisë i ka propozuar qeverisë dhe parlamentit të ri 40 propozime që synojnë përmirësimin e klimës së biznesit. Në thelb të propozimeve është ai për të luftuar korrupsionin në mënyrë që të krijohet besimi në publik. Pjesë e këtij propozimi është edhe sistemi i prokurimeve publike, që duhet të ofrojnë procedura më transparente. Rrisni transparencën e operacioneve të qeverisë. Qëllimi është të rrisim transparencën publike dhe të minimizojmë rrezikun e korrupsionit. Platformat duhet të hartohen në atë mënyrë që rrisin angazhimin e bizneseve ose angazhimin e qytetarëve në zbulimin e aktiviteteve korruptive. Veçanërisht aplikoni shërbime të përparuara ose plotësisht transparente për platformat publike, për agjencitë më poshtme, administrimi tokës, dogana, administratat tatimore dhe prokurimi publik. Mes 40 propozimeve janë edhe shkurtimet e procedurave burokratike që kanë në funksion kryerjen e investimeve. Sipas dhomës amerikane, shtetet fqinje kanë krijuar procedura të shpejta për të tërhequr investime strategjike. Të shkurtohet procesi burokratik për të bërë investime që synojnë uljen e hapave procedurale dhe kozgjatjen. Shqipëria rënditet dobët në raportin e Bankës Botërore për të bërë një biznes për kohën që duhet për të përfunduar një investim. Maqedonia e Veriut dhe Serbia, për shembull, kanë krijuar një proces më të shpejtë të lejimit të investimit, një arsye thelbësore pse ato tërheqin nivelet e larta të investimeve të huaja. Ky është një faktor kryesor përcaktues dhe për investitorët e dhomës amerikane. Modernizimi i sistemit të taksave konsiderohet vital për rritjen e konkurrencës dhe formalizimin e investimeve rajonale, ndërsa edhe eksportet shqiptare përfaqësojnë mundësi të reja në periudhën post-pandemike. Zbatimi këtyre rekomandimeve, sipas dhomës amerikane, garanton ndërtimin e një klime biznesi dinamike dhe shndrimin e Shqipërisë në një vend konkurent në rajon. Një zjarr i madh ka përfshirë mëngjesin e kësaj të hënë kur orat me pisha në malin e Tomorrit në Berat. Zjarri ka rënë në zonën e fshatit Lybesh të Poliçanit,
ndërsa flakët të ndihmuara edhe nga era janë përhapur me shpejtësi, duke djegur një sipërfaqe të konsiderueshme. Për shkak të terrenit të thyer malor dhe mungesës së rrugëve, forcat zjarfikse kanë patur të pamundur ndërhyrjen. Të ndodhura në këto kushte, autoritetet vendore kanë kërkuar ndërhyrje nga ajri me qëllim vënjen nën kontroll të flakëve. Pika kufitare e kapshticës do të jetë mbyllur për turistët deri në datën 3 korrik. Greqia lejon vetëm kalimin e punëtorëve sezonal, duke detyruar të tjerët që të kalojnë nga Kakavia ose përmes Maqedonisë së Veriut. Greqët shtyjnë për një datë tjetër hapjen e dy anshme të kufirit në Kapshticë. Ishte pritur nga të gjithë shqiptarët data 28 si data e hapjes së dy anshme të kufirit në këtë pikë të kalimit kufitar në juglindje të vendit. Por një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Autoritetet fqinje kanë lënë në fuqi kufizimet në pikat doganore deri në datën 3 korrik. Ky vendim ka sjellë shqetësim në radhët e emigrantëve të cilët kanë zgjedhur të kalojnë pushimet në Shqipëri. Ata kërkojnë ndihmën e qeverisë shqiptare për të lëvizur lirshëm në një situatë kur edhe vendet e tjera të rajonit dhe të Bashkimit Evropian kanë filluar hapjen e kufive. Ju jetoni e punoni në Greqi? Po. Prej sa kohësh? Pra 25 vitesh. A vini shpesh gjatë tyre dy viteve, a keni ardhur në Shqipëri? Gjatë tyre dy viteve jo. Nuk keni ardhur fare? Vjet nuk erdhëm. Për shkak të? Për shkak se ishin mbyllura. Po tani, a nuk ju duhet një sakrificë që po vinin për të kaluar pushimet në Shqipëri? Na duhet, po duam edhe të vim. Kemi dhe njerëz të. Fakti që kufiri do të jetë i pra Kapshtica e mbyllur në kthim, a ju shqetëson? Na thanë që do hapet. Do hapet. Trekorik. Qeveria shqiptare, sipas jush, duhet bëjë më shumë për emigrantët që jetojnë e punojnë në Greqi? Po duhet bëjë shumë, po s'po bën asgjë. Ju jetoni në? Në Selanik. Po vini për Shqipëri për pushime? Po, për pushime. Po a keni frikën se nga do të kthehemi për të hyrë përsëri? E nëse po, nga cila do të jetë rruga juaj? Po kishim frikën, morëm telefon, na thanë që nuk e dim kur do hapet, vetëm për të vajtur për në Shqipëri, për të ardhur mbrapsht në Greqi, vetëm nga Kakavia ose nga Maqedonia. Atëherë, të lutëm, a duan shqiptarët të vinë të kalojnë pushimet në Shqipëri? Duan, kanë dhe punë, jo vetëm për pushimet, kanë dhe punë të tyre. Duan të vinë, të shikojnë njerëzit e tyre, të afërmit e tyre. Po vinin nga Greqia? Po. Për të kaluar pushimet apo çfarë në Shqipëri? Për pushime. Doni që qeveria shqiptare duhet bëjnë më shumë për emigrantët që duan të kalojnë pushimet në Shqipëri? Po. Po nuk e di çfarë mënyra duhet të bëjë që të kalojmë dhe neve sa më lehtë në Shqipëri. Nga Kapshtica, Greqia lejon vetëm hyrjen e punëtorëve sezonal, që përmbushin interesat dhe kërkesat e pronarëve grek që shfrytëzojnë krahun shqiptar për të bërë punët e stinës kryesisht në buqësi. Për ta, kriteret shëndetësore vlenë në Kapshticë, ndërsa për udhëtarët e tjerë jo. Gjatë 4 ditëve të fundit në vend, nga pika kufitare Kapshticës kanë hyrë më shumë se 2000 shtetas, pjesa më e madhe të cilëve shqiptar. Ndërkohë, me numër të kufizuar udhëtarësh do vazhdoi lëvizja edhe në pikën e Kakavijës dhe atë të qafë botës, ndërsa dogana e tre urave do të qëndroj e mbyllur. Një laborator i ri është shtuar shërbimeve të maternitetit të Koçogloxheni në Tiranë. Kryeministri Rama dhe ministri e shëndetësisë Manastir Liu inspektuan këtë të hënë ambientin që do të ofrojë kryerjen e një numri të lartë analizash, duke marrë edhe përgjigjen e tyre në një kohë të shkurtër. Sipas autoriteteve, ky investim do të ndiqet nga i transformimi të urgjencës në këtë spital, qendrës së gruas dhe sallave të operacionit. Këto punime përbëjnë vetëm fazën e parë të projektit, i cili kalon vlerën e $1 milion, para të cilat janë investuar përmes partneritetit publik-privat. Pasi humbi garën për postin e kryetarit, Fatbardh dhe Kadilli ka depozituar propozimet e tij për ndryshimet në statut. Sipas tij është domosdoshmëri bashkëtesa e mendimeve ndryshe brenda Partisë Demokratike. Fatbardh Kadilli, i cili humbi në garën për postin e kryetarit të Partisë Demokratike, ka dorëzuar propozime konkrete për ndryshimin e statutit të kësaj force politike. Edhe pse ideja e tij për të ardhmen e PD-s nuk u mbështet nga antarësia në 13 qershor, Kadilli këmbgul në reformimin e Partisë Demokratike. Synimi kryesor është çmontimi i monopolit që ka kryetari i partisë mbi antarësinë, vendosja primareve që jep forcë antarit të partisë, pra çon forcën e kësaj partie tek vota e antarit dhe jo tek vula e kryetarit,
Dhe ndryshime të tjera që bëjnë fleksibël strukturën tonë bëjnë të tillë që të jetë mundësi çdo kush të marrë iniciativën, çdo kush të krijojë forumin e tij për partinë e tij. Kadilli beson se I gjithë procesi analizës dhe zgjedhjeve brenda PD-s nuk ka qëllim spastrimin e kritikëve nga forumet drejtuese. Nuk besoj se do ketë frym spastrimi. Është përgjegjësi jo vetëm e kryetarit, po e gjithë antarësisë që do tregoj aftësinë për të bashkëjetuar politikisht dhe bashkëjetesa politike kërkon që çdo mendim, sado I ndryshëm, sado larg opinioneve tona, duhet të jetë pjesë e kësaj partie. Kadilli është I pari që ka dorëzuar zyrtarisht propozimet e tij për ndryshimin e statutit, e është I vetmi mes kritikëve që beson se procesi zgjedhor brenda PD-s nuk do të shoqërohet me spastrime. Nga ana tjetër, grupimi për Partinë Demokratike, pjesët cilët janë Nishani, Imami, Ristani e Ditargji, kanë deklaruar se Lulzim Basha synon që të përdor këtë proces zgjedhjesh për fushatën e fundit të spastrimeve në PD. Sipas tyre, vendimi për të ndërprerë mandatin Këshillit Kombëtar është I palishëm e synon nxjerrjen jashtë forumeve të kritikëve të Bashës. Këto zgjedhje nuk ishin zgjedhje. Sekretari Amerikan I shtetit Anthony Blinken po qëndron në Itali në një vizitë që ka si pikë kryesore të agendës takimin e koalicionit kundër terrorizmit udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara. Blinken është takuar me Papën Franciskun dhe ministrin e jashtëm Di Maio. Sekretari Amerikan I shtetit Anthony Blinken dhe ministri I jashtëm italian Luigi Di Maio kanë nisur takimin në Rom me ministrat e jashtëm të vendeve anëtare të koalicionit global për të luftuar ISIS. Krye diplomati Amerikan bëri të ditur se 10.000 luftëtarë të grupit militant kanë mbetur ende në qendrat e paraburgimit të forcëve demokratike siriane. A I theksoj se do të nxisin vendet që të ria dhesojnë dhe rehabilitojnë. Më herët Blinken vizitoi Vatikanin, ku u takua për herë të parë me Papa Franciskun për të diskutuar ndryshimin e klimës dhe të drejtat e njeriut. Vizita e Blinken do të përmirësoj marrëdhëniet midis Washingtonit dhe Selisë së Shenjtë, pasi Papa Francesku nuk ishte pranuar të takonte ish sekretarin Amerikan Mike Pompeo. Gjatë ditës, krye diplomati Amerikan pritet të takohet edhe me krye ministrin Italian Mario Draghi dhe do të mbajë një konferencë të përbashkët në lidhje me kërcënimin nga terrorizmi. Blinken do ta përmbyllë agjendën e tij në Itali me pjesëmarrje në takimin e G7, ku temat kyçe do të jenë pandemia dhe ngroja globale. Kanadaja regjistroi temperaturën më të lartë në 84 vitet e fundit, ku termometri shënoi 46.6 gradë Celsius. Qytetarët atje po përballen me të nxehtin ekstrem. Rekordi më parshëm ishte regjistruar në vitin 1937, kur temperaturat kishin arritur në 45 gradë Celsius. Shërbimi kombëtar I motit tha se vala e të nxehtit do të vazhdoi gjatë gjithë kësaj jave. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet e drekës. Faleminderit dhe në takim.